Presidenti Serbis Aleksandr Vucic ka vlerësuar se politikanët shqiptar që nga sot të të jenë në kryet të komunave serbe në veri të Kosovës. Nuk të të pranohën kur për kryetarë komunash dhe u bëri bërithirje serbe që të ruajnë pachen. Mesaj jimë është se ne të të jemi me serbet dhe se të të luftojmë që ata të mbjetojnë në Kosovë, tha Vucic nga Novi Sad. Ajo shpre gjithashtu të situata në veri të Kosovës është shumë e tensionuar për shkakti gjithë shkaja që pëndodh si dhe falenderoj njërësit që po vinë nga Kosova në tubimin organizuar nga Partia Progresive Serbe, 26 maj në Beograd.